Kjo arë në Slovi të Lipjanit ishte më e bereqetshme se sa pritjet e pronarit. Para 17 viteve, Hashim Gashi, duke levruar, e gjeti një qyp me moneda bizantine. Tu livru tani, e kemi njën traktorin, ka dalë e fër vekshe, e ka pre plugi gjysën, edhe njën traktorin, i kemi mledhë tani ato krejt, edhe atë pjesën e vekshet e kemi marë, edhe i kemi marë të pja tiri deri tash të shpia. Për gjitha këto vite, familja Gashi e mbajti sekret gjetjen e qypit. Ka qenë kohë okupimit nga sërbet, edhe në fshatin të në kanë qenë të jetë u sërbë, se kemi lajmëru kërkun heqë. Kemi mojtë këtë si sekret familjar, se ka ditë kërkush. E javën e kaluar, këto moneda ju dorëzuan Institutit Arkeologjik të Kosovës. Kanë qenë të shkrume në alfabetin latin, jo qirilit, e kemi brejtë se këtu dishka ka të bëj me kohë shumë të hershme i lire. Që kjo në bënd njëmi mirë për arsye se kjo në dokumenton që ne jemi vendas këtu para sërbe. Sepse ata me gjdo kusht përmënuen historien të unë të nej minimizuin. Ekspertët e fushës thonë se këto moneda i përkasin shekullit të 12 dhe 13 dhe janë bizantine. Drejtori i këtij instituti, Enver Regja, tha nëpërmjet telefonit se familja ka dorëzuar 676 moneda shumë të vjetra dhe i janë nënshtruar procesit të pastrimit që do të zgjas një muaj. Më pas, do të nënshtrohen studimeve të periodizimit për të ditur se cilës periudhë sakt i përkasin dhe në fund të përgatitet dosja për to të cilat me detaje mund të ekspozohen në muze. Për këto moneda, familja Gashi mori 250 euro shpërblim.